Në festivalin e grafiteve në Prishtinë po merr pjesë edhe holandezi Matthew May, që ka hyrë në librin e rekordeve Guinness. May dhe ekipi i tij u bën pjesë e librit të rekordeve për punimin më të gjatë tridimensional në botë. Artisti holandez kur flet për kallëzo.com thotë se po i pëlqen shumë Kosova, ndërsa tregon se me vepra të tilla arti merret që nga viti 2001. Ai shpjegon se çfarë vepre do të punojë në Prishtinë. Po tentoj të bëj një grup në tokë, shpresoj që do të bëj një tjetër edhe nesër. Një vajzë e cila është DJ, që do të duket sigurisht e ullur në tokë dhe sigur po del nga toka. Jehona Ferati, koordinatore e Guerilla Art Festival, bën me dije se punimi artistit holandez do të bëhet në sheshin Ibrahim Rugova. Përballë teatrit Kombëtar, në sheshin Ibrahim Rugova, po ndodhet një punim tjetër, që është me vërtet shumë i bukur, një punim cili paraqet është pak a shumë iluzion, 3D punim me shkumca, do për herë të parë në vendin tonë gjithashtu, nga një artist që vjen nga Holanda, Matthew May. Në Guerilla Art Festival, që do të mbahet për herë të parë, po marrin pjesë edhe artist balkanik. Grafitet janë duke u punuar në ambient të hapur në rrugët e Prishtinës në praninë të qytetarëve. Pas mbajtjes së festivalit, aktivitetet do të ketë edhe në nëntor e dhjetor, ku do të organizohet ekspozita Street Art. Ky festival do të ndërroj lokacionin nga viti në vit në Kosovë dhe jashtë saj.